pasi përlau inceneratorin e Tiranës, pasi krijoi bashkë me kolegët drejtor kompaninë 5D për të marrë 100% të çdo fondi, i pangopuri i bashkisë glabëron disa miliona euro të tjera. E bën këtë me platformën mafioze Eko Tirana, një tjetër aferë korruptive për masave gigante. Një prov tjetër e pakundështueshme se Bashkia Tiranë është sot foleja e të gjithë hajdutëve. Pronari faktik i inceneratorëve dhe kryetari i organizatës kriminale 5D, arkitekti i Eko Tiranës, vetëm me naftën kërkon të vjedh 2.4 milion euro, siç tregon dhe dokumenti pas meje. Eko Tirana është kompania që mbledh plerat dhe sipas bashkisë, makinave të plerave i duhen 2.4 milion euro në Tiranë vetëm naftë. Kjo mund të ndodhë vetëm nëse Eko Tirana ka për të mbledhur edhe plerat në Verona. U bëjmë thirrje kolegëve të Veliajt në SPAK të distancohen nga kolegu i tyre dhe të zbatojnë procedurat ligjore. Veliaj, që nuk nje asnjë limit në vjedhje, edhe në këtë moment kur është kapur gafil dhe ndodhet para drejtësisë, nuk i ndal grabitjet e tij. Me sa duket ndjehet i sigurt se kolegët nuk do të atrazojnë. Ato garanci që ja kanë dhënë kolegët e tij, nuk ja japim ne dhe as populli opozitar i ngritur në këmbë kundër vjedhjeve të tij. Nuk ka koleg që e shpëton atë dhe bandën e tij nga aksioni antivjedhje që kanë nisur qytetarët dhe opozita. Ndaj të martën, ora 11, sërish para bashkisë, sërish të bashkuar dhe më të vendosur, përballë të keqes dhe bandave të saj që kanë pushtuar shtëpinë e parë të Tiranës. Faleminderit.